بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Dešam i përmen disa parime që duhet me pas për asysh muslimon. Dhe për mes tyre parimeve me ruajt vetën e vetë, zemrën e vetë, imanin e vetë, me ruajt gjuhën e ti, me di qysh me reagu, me i ditë senet që Allahu Azhjel në ka porosit me to pejgamberi i tina në rastet e trazira. Një prej pikave shumë të rëndësishme që muslimoni do të me ditë është se Allahu Azhjel ka garantu që ka meruit këtë fejt. Allahu Azhjel ka garantu. Kështë garantës. Allah është thotë në Kur'an, thotë ju ridune, e një të fiu nur Allah, Wallahu më timu nur, wala u kërri hel kafirun, wala u kërri hel mushrikun. Dëshirojnë me frikë dritën Allah. Allah është dhe plëtsër ma shumë. Që do më konë që kjo, që shkarë forma, a jetin e Kur'an dhe më nalë me meditua. Dëshirojnë me frikë, Allahu që ka bërë, e plëtsën hala ma shumë. Kur dëshirojmë fiksa që dëshirojmë diçka, me vepru diçka, me qitë në i kutë, apo nëjse, Allah të shkon e rritë ma shumë. Êshtë kundur efekti. Kërë është kundur efekt. Jeni Allah të gjithë, qënë ka nërë sprovë, qënë ka nërë trazira, në mesin e muslimanëve, i sprovanë ata. Dhe kjo shë e mirë. Pse shë e mirë? Se Allah të ka thonë, në pegjamin së më thonë të hadithë. Po që ka? I dhe ahëbë Allah, ka më një pëtëleh, kërë Allah e dëndi kërë, ka më sërëvu. Për dhejtë Allah e sërëvan, nuk e fshej mirë është. Që e përmenë shumë përë. I për shka kërkohet për neve? Kërkohet për neve durimi. Allah e gjërë thëtë në Kur'an, hu e lëdi, khalaq al mauta wal haya li yabluwakum. Allah është ai që le ka krijuar jetën e dhe vdekjen, që më sërëvu juve, se cili jeni ma, dhe për mirë. Unë e ka krijuar jetën edhe me ketë senet që janë to, procedurat, gjithka që ka ndonë. Me pas e ti sajeve për mirë, që për ragon të. Unë Allah e të ashtë një sprovë, ta ti që shkime ragu, që shkime prita të sprovë. Ja kemë kënë në dy ekstremet, ja kemë kënë në safari. Në që fëse jenë në dy ekstremet, s'ke ditë me pritë, sprovën që ta ka që Allah e tyve. Në që fëse jenë me safari, kjo është ajo që ti shpërblesh për thot. Kjo është ajo që ti shpërblesh për thot. Po jo rastisht Allahu Azhjel të ka uzu ty në Islam. Uzimi në Islam është i mes shumë i madh. Mirë po, mas kësojna, vjen diçka tjetër. Vjen diçka tjetër. Çka? Momenti që i këtë thonë vetës musliman, atër dhije që ki musë provu, nuk ka mundësi me qenë, mos jetë manë, mos provu heq. Qka thot Allah në Kur'an? Thot, e hasi bën nës, e jutë rëku. E je kulu, amen, ne, o hum, ne, jëftën. Thot, a ka menu njerëzit. Mullon të lirë. Me thonë, unë e musliman, edhe mos provu heqa? Ja, s'ka shanca. Pse? Se imanin që ki në zemër ty, Allahu Azhjel do me ta ma ty. Se imani jetë, ja shkon të urrit, ja shkon të zvuglu. Ku në kry me një ven imanin? Besimi kur sërë me një ven? Qofë si shton vepat e mira, shkon të urrit. Qofë si shton vepat e kësia, shkon të zvuglu. Të rritët imani, Allah e të shton sprovat. Zvugluat imani, Allah e nuk sprovan heç. Për kështë kak e shohme ata cilë të kanë imanin e doptë, që kanë besimin e dopt, që nuk i durojnë sprovat, nuk i durojnë fitmet, nuk i durojnë trazirat,
kanë qefë më konë për këti grupi tjetë, vëra mëslim gusë, ja vëlla mëslimon, po, adin, për mëslimon për veti, pse, së në bojën e për të më thëmë, ma mi e që shtu, për a hatë, s'pon polë, kërkush, s'pon qëtë, kërkush, s'pon thotë, kërkush, qysh, i e, shka e të bua, qysh e vesh, a shka, po, po, na, ja, ja, o, si, s'po du mu dalu, pe kedin, unë më du mu konë kemi njësa, ja, vëta. Pse, pse së një bon, lofet e njerë, së një bon, ato e, këto e, këto e, këto e. A për jenë sëmë qarë dhëtë në ditë? Thotë, sa më shumë që shkon të të forcu feja, që të onë sprova. Dhe sa që Allah o zhele sprova në robin e vetë. Sprova në robin e vetë. Dhe i saj të hesë në për tokë, edhe në trupin e ti në sjetë asë në gjuna. Kjo është një metë. Pse? Ma mirë Allah o zhele me sprova në këtë dynja. Me të pasru për gjunaheve. Me të pasru për gjunaheve. Se fa qka? Se dhe me talon a zopin për ahiret, më së përmujt me bajnë me të nëjna. Më është barëh malë nërë, të Allah në Kuran, për ata cilët i kanë hi gjinave dhe nuk i tutën Allah e teq. Për sa durushëm të qenë kanë ndaj zjarë e këta. Qfaj kure të rashë pas kanë këta. Që pi bëj kanë zjarë që s'pjavni, ka ishë për kanë për kërsnimet e zjarë me gjenemi që ka përmenë Allah në Kuran dhe për jamirës e në hadith. I palazë e robit ku ja dënë të mire, sprovan, vazhdimisht i qënë, sprova, a i ka të regu. Ta shtik i thonë vetit musliman. Edhe qka po të ndi? Po të mos më sprovu e qa? Me nejtë rahat, urta? Jo, këm tha ashtu, jo, këm abuni ashtu, jo, kështu. A s'ka ashtu. Kjo është legjë i Allahit në robërët e ti. Në që se do me pranu që to, mirë, do me pranu, u la morë kofë. Kër ka pyta për jam nësa me sahabiju, ka thënë e Rasulullah, këshillon me diqka. Këshillon, por rësetën me diqka. Ka thënë thuaj, e men të bila, thëmë me sëkim. Ka thënë thuaj, kam besua në Allahon, thëmë me sëkim, ma sa në i rrë. Që ndra, ma jo. Pse? Se nuk është e letë. Pse? Nuk është e letë dhe të me thonë, po besoj në Allahon, e musë provu heqënë. Jo, jo, atë si. Atëherë, dy parime i mësumë. E para, drita Allahit nuk ka mu shu. Nuk ka mu hesht. Nuk ka mu fik. Ose me ne, ose me dikën tjetër. Po qka është më rëndësishme? Më rëndësishme të ti me qenë lokomotiv. Tash, po dëmtona prej fjallëve, po dëmtona prej veprave, po dëmtona prej qëndrimeve, prej shareve, prej ofendimeve, prej kërsnimeve, prej asajna, prej këtë. Kjo është ligji i Allahut të zhënë robërët e ti. Dhe jam mërë të zotit, e ka bo shkollaja? Shë ka bo shkollaja. Shko prej numit a njësra. Prej numit a njësra. Në në që në 50 vjetë, i ka thirë poplën e vetë, në qka? Në fejë. Me i besuve që Allah. Me adhuruve të më Allah në zë. Në në që në 50 vjetë, në kanel, në 40 të zemë, po, vaj në lohë, për kësoj dynjojë, për prej gajnë e vestojnë, për dertë e vestojnë, për kësoj e për Po aj, 950, sa problemet i ka pas, sa telashet i ka pas, sa shajet i ka pas, sa vendimet, sa kërsnimet. Unë shkohet e nungë e zemë, në Ibrahimin, alisra. E kanë lidhë për më pështylle, e kanë qitë në zgjatë. A u dërzu? Nuk u dërzu. Nuk u dërzu. Sa që të në vjen një sprovë për para, në atë më këtë të kush? Të pejgamber të Allahit. Sa Allah ka dhënë Kur'an? I kini shemë i pejgamber të mëhershëm. Pej Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, deri te i pari, i kini shemë. E para, drita Allahit nuk shuhet. Po më rëndësi është ti më konë që ta, që të përcimin e dritës, që të falja komotimin, që ka shumë më rëndësishme? Pak, pak, me përcindje. I po, pa durim nuk ka mundësi me qenë lokomotiv, se kjo lokomotiva nuk hetë strejt vazhdimisht. Ka njerë lakot, ka njerë livrit, luhatët, ka njerë rrezik. Më busabën, po. Po i lumi ti në qofë si e brana kështë lokomotive. E dyta, nuk ka mundësi me qenë edhe musliman dhe mësus provuash. Këna pona edhe në televizion, këna po, o gjëllarë që dolin në televizion. Marë. Për më smenini fjallë, për më smen gushtu dikush, për më smen thonë diqka, mrena televizorët e ndryshon fëtfane, e ndryshon dinin e Allah e ndryshon. A u vëzat? Vesh më smithonën, ma i moderatorit, se më smithonën para publikut, që a, u shka thave ti, që shë thave këtë lafti.
Pse pja frisht teket, epshet e njës. Kush e knaqë Allahit. Edhe hidhran njerëzit, Allah Azze Zel i bën zemat atyre njerëzve që me dashkit njëri. Kush i knaqë njerëzit, kush e hidhran Allahun Azze Zel, ti knaqë njerëzit momentalisht, në qofë se thu diqka, jashtë asoj që Allah e dënë. Jashtë asoj që Allah i ka bolicë. Si momentalisht më nëshmi knaqë ka njerëz. Ta pes dënë që. Qa Allah Azze Zel i bën ata njerëz që ty me të rrejt. Edhe që ti në ato moment i knaqë me të fjallit tua, kush e ki hidhru, Allah në zërë. Për kështë kak, në kamën si, jatë me plasë, Allah në zërë, jatë me plasë epshë, teket e njerëve. Allah në zërë shumë qartë i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Qëka? Sikur t'ju nuk ishe nështru, njerëve që janë tokë, edhe, nga e mas filan, nga e mas filan, nga e mas filan, nga e mas filanit, kjo e ka një tek, aj një tek, aj një tek, në katin teket njerëve. Le adaluk, kishim me deviju. Po ti të më ndjekën rrugën e Allahut. Se me njësë me njëkë te e këte njerëzë, të devjenë se dikush di ka me shkuje që ka me amajtë. Për kështë kakë? Ti të më njëkë razinë e Allahut. Knasinë e tine, shme knasë Allahut. Tjera nuk jenë të rëndësishme. Po kë, ke parimi i dytë. Smeno që kime arritë gjenetin, vëllah e po vëtë provu. Ska mundësi. Nuk arritë gjenetin, vëllah e po vëtë provu. Pa, qa? Pa u plagohet, pa rënu me fjale, se, ajo, e kjo. Pse është një prej të mirave gjenetit, qa? Prej të mirave gjenetit është që mësmenia të fjallë kota dhe tronda ku? Në gjenet. No, një prej nimeteve gjenetit. Që fjallë tronda, a më këtu? Tu kime një pa tjetër. Po qysh i atiti? Qysh i këthejshte atyre fjallëve të kota? Me selam. Ua i bedu Rahmani, Lëdhine jem shune në lërdi hauda, robrit e Rahmanit Allahot, janë apë të tretesin të qitë. U edhe kata dhe humu gjahilune, ku ju vini një rantat, me sharja, me ofendime, me provokive, ata thunë selam. Selam aleikum. Që kjo është e metoda që ka përdor, kush Kurani, që të që ka përdor pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Mas që e morëm garancionin që feja, nuk fikët, Allah azër shkonë rritë, shkonë të udupsu të njerëzit, Allah azër do mi zanësu dhe njerëz, mi hekë, së qëmë për në bajtë këtë fejtë. Nuk janë. I lashgonë do njerëz, shkonë i vend do tjerë. Si e për me majtë fejmë dhe te? Si e për me që u mizionin vend? A dhe Allah e së pravën të hasë, e shetë që edhe ti këtë, si e si shku ma je. A e dhe da bi divi do bura tjerë që e bojnë këtë fejmë, e majtë këtë fejmë, e dërojnë share, në ofendime, në rasja, në ato, në këto, deri në fund, plakët e nuk dërdojnë. Unë, që kjo e para? E dyta, do të më shëndrua. E treta, me moj shemë në kumë pejgamber. Pejgamberi Allahit, Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam, ju ka thonë shokve tina. Qërë, me marë dikun, me një sët, po një sët, po shumë me zishka, që shka pëndohë me njësë në muslimandës? Muslimandë në sëpravë, Allah i po i sëpravënë. Po dhe me ditë kush e ka për një me, kush e ka për një me, kush është për me hecë këtë rrugë, kush nuk ka për me hecë këtë rrugë. Mësme nëni, ka njerë disa njerës të letë i shifni, se e në rrugë të Allahit, dhe menën që e në rrugë të Allahit, përfundimin për të pejta. Pse? Se për jemë sëmë, a i ka pa atë personin në gjihad të luftu. Që e ka mësë të abës, ka qenë për skajtina, ka në verë sur Allah, që këpër gjenet live. Pse? Sa armikun për evran, për e mytë, ka thonë a ishë për gjenet live. Ka thonë pritni, plagosit, tu luftu plagosit, së mundet me dëru plagën, edhe mytë vetën. Kushe mytë vetën, për në gjemë gjene? Tash, na jena musliman, po, se si li po përdojnë me metoda ndryshme, le, Allahu Azze Zhel nuk i pranon për kejtë, si pranon për kejtë, Allahu Azze Zhel do mi pranu për Për i devashme, inë Allahë jetë e kabbelu, minë në mund të ti. Vërtetë, Allahë të pranon prej të devashmeve, prej të mirëve. Jo, për se cilë të pranon veprat, për se s'ka. U paskon ashtu për se cilë të pranon veprat, Allahë s'ki qupe i gamber heq. Po Allahë ka qupe i gamber që me amësun edhe se cilat veza e i pranon. Edhe në kotë fitneve, edhe në kotë razirave, cilatin ato pun që du me mojnë na, cilatin ato qëndrime që du me posë na.
qysh du me reagu? Jo që të mund se reagon ti aludon dhe vëshvurin tënde. Mos me në. Që ti reagon vrashte, anikmine, shfaqet më lepin tënde, a gjelëzin tënë për ty, a gjelëzin se po vrat një vla jo ti muslimon për të rohët, anikmina, dhe aludon dhe vëshvurin tënde. A vë gudet? Dhe mi pas parësysh dhe këtë mesele. Ta shumë e po reagoj vëlla mënyrën matë vrash, mënyrën matë asër, e o një maj devash që maj trimi, a vë gudet. Kjo jetë është e gjatë, aftar. Kjo rrugë është e gjatë, ka sprova shumë ta, ka pasë edhe maherës sprova. Për kështë ka musliman du të më rujtë prej qkafit, prej euforive, nuk du të me para gjyku. Po qka, kur e din që të parimin e parë, kur e din që të parimin e dytë, kur e din që du të me ndje kanë, pejgamber të Allahit, pejgamber të Allahit, qka, ka thonë, s'ka kush që është torturu në fejtë të Allahit ma shumë sanë. Ne, nuk kira mund t'imu torturu, sikur pejgamberi që torturu. Po para mëna, pejgamberi Allahit, ju ka dejtu shumë vetë. Kër i ka thonë, e Rasulullah përna bojnë, kështu e përna bojnë, e kështu, unë, shtizën. Ja ka shti në organ të samës. Kër e shtë, shtizën, e ka shti në organ dhe ka mëte. Ljaga për fjore së lejle, Allah s'ka deshtë. Tortur e keqë. E shëmdume, në edhërishme, e zemshme. Edhe qka? Për janë sëmë këllonesti. Ka pos popit maha shumë para juve, që jënë tërturu shumë ma shumë se ju, qysh, i kanë qelë gropat, muslimanve, kanë qitë zjarën të, zifte, gjithë qka, edhe i kanë marë i kanë gjujtë, apo kërës për i lajë, edhe s'kanë pranu, i kanë gjujtë. A më mëzak, sot nga sprovohme asësoj, së më dalojnë njërët e senet, mi për qëkjo shumë e ronë qëkjo. Qëkjo shumë e ronë. Dhe me marë me qitë me një edhe ti prap me qenë stabil. Prap me thonë, la, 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 me pranu me dëmtu trupin tëtë. Ose a i sabir tjetër kë kanë qitë, vaj kanë qitë, a vo. Me një kazan me vaj të ullu e kanë qitë, edhe së këti për fjarës, la, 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 la. Mi për qka? Shpërblimi e gjenetit. Pse? Se që këtë trup? Bazni. Që këtë trup? Që këtë mish? Që këtë ashtë? Në që se dëmtojnë në rrugë të Allah, të zërgjët. Shpërblimi është i ka më këthyja të të. Trupi ka më ndrejsh prapë. Po që këtë? Shpërblimi është i shkën i postër. Delë për Allah të faqe bërë. Kjo? Po dëmtojnë, po dëmtojnë, dëmtojnë, që këmë? Jënë dëmtu për janë dështë, Jahja a.s. e kanë vëra jahudit. U bonim shtetër për teme. Tratë të rështë e kanë mytë. Djalin e Zekirija a.s. Për janë dërë e Allah. Ka që Allah e të jahudit, për janë dërë e kanë vëra. E ka që dy për janë dërë, me një pëshatë. A për atë i kanë vëra. Dy për me njerë i kanë vëra. E dhe më është. Mi pas kanë ditë një sen. Se kjo botë është vesh për mos provua. Po më tregu Allah do më thotë prej teje se sa je ti punë me musliman. Kjo thon po besoj në Allah. Ta kshyr sa je tamam. Mi po jo sa që ti prej kjo sa që therrësh, sa që thumbohesh, sa që provokohesh, sa që asnjë me kallzu ti xhelozia do më shënë motor. Reagimi jot do më shënë i motor. Kjo se ne do të më pri, do të më di ti normale. Ti je shehet mira. Qofse ti s'u provon dinte Allahit, ti je shehet mira këtë ndo. Pse? Se do më thonë se njerëzit jënë tu, qka? Tu këty ka dini Allah, ta zërgjë. Musliman për vetë disohën. Musliman për kapën për Kurani, musliman për kapën për suneti, për praktikojnë dini Allah më shumë. Për jam e shtarë Allah sëmë një adit, thotë. Allahu a zërgjë, adit shumë interesant. E nuk bo me haru. Adit shumë alë shumë. Allahu a zërgjë. Një robi që ja ka cahtu një pozita, në në pozitë në atë mirë. Kur ajë së mundet me fitu me vepa që e ty njëve, së mundet me fitu, është dëmbe. Po ka diçka të mirë zemrën e ti, imonin e ti. Po me vepra së mundet me arritë, është dëmbe. A gjeron, namaz na file, ajo, kjo, në është dëmbe, pa, po musliman, e ka zemrën shumë të mirë, po është dëmbe. Që ka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Allahu azzel ja qënë një sprovë.
edhe pse ajo rren ato, domthonë strofë që dëmtohet, ja psiqikisht, ja moralisht, ja fizikisht, ja dëmtohet, domthonë trupi diçka, ja nëj smuje madhe, ose nëj rren, ose nëj vro, pse me arri që atë pozitë që Allah e ta ka të vaktin e taj nartë. Që të është ma i mirë për ty? Wa ma indë Allahi bëhkë. Aje që ka është Allahi, të Allahi, kam e mirë për që të mund. Kurse kjo? Kjo është fenje, kalimtarë. A thonë për jam mirë, së rësëm, me ali u ali dënje. Që kom lidhën e me dënjo? Që të është raporti jonë me... Mësimi për jam sonë, shumë alë shto. Që të është raporti mes neve dhe dënjës? Raporti mes neve dhe dënjës është sigur se aj pulltari i cili nalet në rhinë e një temës, për shumë pak, fladitet pak, edhe apet qohet në otë. E ka një qëllim e ka. Që është dhe muslimoni këtë dënjë? Qëllimi tina nuk është për menen këtë dënjë. Po ku a problemi? Problemi është se musliman zemrat e tënë e ngullin në tokë, kanë shu rojnë, thellë në tokë, edhe kur pjo vinë sprova, s'po dojmë i pranu. Oh, çka po ndodh? Oh, ku është ajo? Ku është demokracia? Ku janë drejtat e besimit? Ku... Po çfarë drejta është të folbe ti? Po çfarë demokracia të folbe ti? Po çka ka dërguar Allahu ti? A ka dërguar me bojë ibadet? A ka dërguar ti me kërku ti drejtat e tua? E do më vesh. Leni vetë të mohabetet, si janë ato kurzëveç. Ty Allahu ka çu me bojë ibadet. E kur ti thua vetën musliman, era po du më bujë i badet Allahun a gjerë, atër spetit proba se ajtë ka kalzu, fillet. Ska mundësi, se Allah a gjerë do me të pasru. Ti po du në diçkat madhe, atër ki ambicje. Ki ambicje, atër për çka? Për ato të maja, se në të maja, dynjas, ta i retit. Atër duro pak. Njerin kjo dynja për ma rrit, diçkat me punu shumë, du të më lo, du të më zba. Po për a eret. Andaj, besimtarit me di se që shpër agon. Bos për, pse du të me rujten, ata që ka është esenciale. Jo më bu është kaktar, dhe e prate tina që me i ljargun njerëzit për fesë. O inë në minkum le minen më në firi, ka përsi shumë herë këtë adit për jemë sëmë, ka njerëz që për juve që qka i ljargojnë tjertë për qesë. Shkina nevojnë nëse që të bëma ati i dishka mu distansu në asjena terrorista, në asjena ashtu, në asjena ashtu. Islami është shumë i pasë. Sa sene, sa hadithet janë, që pejgamberi sa sa, e ka rujt njerën, e ka rujt kafshën, e ka rujt drunin e ka rujt. Drunin e ka rujt. Sa hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë që të regojnë drejtsin e tina absolute si pejgamber. Si islam është i tim. Sko haram që egziston në islam, vesë është për me rujt njerën. Ja jetën e tina, ja pasurin e tina, ja gjakin e ti, ja nderin e tina. Çdo sen që është haram, vetë që kthehen çdo pika, ka me rujt njërë në prishtën e senave. Çdo sen që është halal, është në interes të në senave. Halali është në interes, ja shpirtit tina, ja gjokit tina, ja nderit tina, ja pasurit tina. Ja të moralit tina. Edhe harami që e ka nalë, Allah e ta ka nalë se ta prish. Ti hek njërë në prishtën e senave. Mjafton që kjo. Mjafton që kjo. Sa e sa senet jenë në historinë e pejgamberit, sa moralin e tina, uton. Jo është dhe herë që në vyjë neve në mu distancuo, të senë më i pritë, të të mi... I po cili, reagimi jetë du me qeni matë, reagimi jetë du me konë. Tash, filoni boni ashtu, filoni boni kështu, Allah dhe. Njerëzit kanë që rëzi. Mirë po, do të me ditë qysh me shti në kolosek që gjelëzi. E para, e dyta. Njerëzit kanë ignorancë, kanë ignorancë madhe për islamin. Sa punohet për islamin? Sa flitit për islamin? Sa kanë hapsir njerëzit e islamit me folë tamam që shdojt për islamin? Sa i pët hapsira? Me një televizion për këtën që që lullë për në vera? Me një lullë që për në vera? Ose me një radio? Jo, Allah mi. Ka shumë. Sa flitit me për gjamia? Kërë gjamia që i ki? Sa prej o gjallove mojnë dersën e për gjamia? Mi folë natë e ditë për islamin. Po që dëva zdo namazi, ka 10 minuta për shambull vesh. Ka 15 minuta, vesh mi folë për islamin, gjemati që në aty. Ose para, ose mas namazit. Sa e në për gjamia tonë? Si kikë të, i gjamia tonë e kikë dhegë, ollë dhe. E njerëzit që shkojnë vesh gjamia dhe kthejë, a në gjumali unë të gjënë kërgjë. Në sa e sa gjamia të hitë veç arabisht. Hytë në e manë hoxha veç arabisht.
Në qaj sa gjamijet e në hatifat pregadito që me folë të anë që shdojtë, mi, që kur del gjemati pre gjamijes, në ditën e gjuma, menzish me prit mu këthy të qaj hoqë, apet me ngu deshtë në qepë. Sa i ki asi imama? Sa i ki asi ligjirus? Menzish rrët gjematia me folë gjumana dhe me ikë të atjeshit. Me dojnë me pi një kafe dikur, unë që më po më apet. Pse? Se pa pregadit hoqën, me shkon një dhe pa pregadit. Tash! Ai pes vaktes në dëgjën kur gjejtë. Edhe në gjumë që aty që e ka mundësi, më këthy pak të Allahi, më këshilua, edhe aty në dëgjën kur gjejtë, e kur ka mësuaj për islam? Kur ka meditaj për islam? Shka në dëgjën e për YouTube, në për aty, në për Google, shka aty, në për gjithë sara? Islami sot është. Islami, pa i fi gujzit, para hoqës me mësu, në mësot islami. Pa po sabër. Dituria nuk vizitohet. Dituria nuk vizitan, diturin du me vizitu. Dituria nuk arrijet me rahati. E kom për mësë të më lohë, me metë pa gjumë. Po edhe kjo dini Allah të gjelë nuk shkon të njerëzit të nejtë në për shpijave. Sa e sa o gjallarët e kanë punë në gjami se kanë misjel. Po qka e kanë? E kanë sa me ma një rogë. Fatkesisht. E me kësi njerëzit nuk e heki një njerëzit për vetit për kokës të një. E normal, kur që kjo është prezente tek na, kur që kjo është prezente tek na, apo presti që pej trive musliman me dit me drejtu gjelozin dhe e fejë sa mam qërdojta, me ragu ta mam qërdojta, e ja, më sprit, ka me qitë edhe atë flamor, edhe këtë flamor, edhe atë që e zdinaj. Sa e sari një mësojnë të uhidin për e gjallave, sa e mësojnë kjale la ila ila Allah, kushtet e sajna, qka e frisht të uhidin, qka është shirku, qka është idhujtaria, qka është tegja, qka është tyrbja, qka është sehri, qka është falli. Sa e mësojnë që mësane? Qka është amë javëru varët? Sa mësojnë këtë në përgjamia? Sa mësojnë në përgjamia? Sa të rriti din që du me dash mas pare Allahin të një sere tina e vim poshtë? Që zbë me qitë kërkëm për mi Allahin, për mi fejnë e tina, që zbë me dash për Allah, për me hidru për Allah. Sa e din rinje këtë sene? Si din këtë sene? E nojnë që të më komë në zemë arveç me hama, rëdo kry punë atina, dhe po kur vjen punë atë rrujëse, e tash, kuj me lënë fajnë? Kuj me lënë fajnë? No, ma, që kime po, adha ashtu, kime po, adha ashtu, edhe prej për ato, edhe prej për këto, se shtin këtë me në thesë, se shkoni shtin, nuk zinë. Sa prej rinis e din komentin të mënë që shdo të tajetit, që Allah a zërë ka dhëmë Koran, inë në dina inda Allah Islam. Feja e vetë me pranuar të Allah është islami. Sa e din të njësë? Ose, a i të në Koranin tjetër, ku thotë Allah Azzel, që Allah Azzel nuk pranon fej tjetër përveç islami. Pse? Se islami nuk është fej që ka në vëshë Muhammedi, sa rëzëm e ta. Po kej të pejgamber, se islami është me nështru Allah, se islami është me adhuru vetë me Allah, me e largu adhurime tjera, se islami është me bo i badet veç Allah, se mira sesh veç atina, me i kërku ndim veç petina, me i kërku shiju veç për ti, me i kërku shërimin veç petina, e kështu me ranë, vrojtjen. Sa e di njës, nuk e ti njëto, njës të menon që të më konë musliman, po bënë mi lutë të dikuna tjetër, njës të menon që bënë më konë musliman, po bënë me kërku ndimë për dikuna tjetër, me kërku shërime për dikuna tjetër, ja shtë Allah, sa e në praktike e bënë qështu? A vjen gjami, pësër pës vaktet? Po pak një smu di shka gruja, se vladi, se nona, hyqin të ashim të filan, filanin i fry. Që e pishë, a kite në pishë, e pishë besimin. I tash, kur aj nuk e din që është esenciale, nuk është esenciale për besimin e tina, se që të e konshputimi këna përmen shumë herë. Qofë se njëri nuk vdes me la, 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 pa e përzi me idhujtari. Ska po kur gjoj njëri. Po në qofë se vdes me la, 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 prej zemës, pa e përzi me idhujtari, si ku mja pasdo në këtë dynjone, në mëhon, nuk vjen, nuk barazohet, nuk urgjohet, se pejgamberi sa rrasëm ka thonë qka, me marë me vendosë fjale, la, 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 me një krakë të shorës. Edhe këtë dynjone, qka ka në to, sa është qi, sa është toka, këtë rumë lakë, edhe sa është eron, edhe sa është fatë qi, mi ma këtë qëtu, mi qitë me një përshoj, la, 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 eronë në mështë. Mi po la, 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 cili la, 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 që ajë që ka thonë sincerisht, e kam su ta më shëndot, se ka përzi me idhujtari. Kena na musliman, jenë të shku në gjami, falin namaz, e gjerojnë, kanë gjeluzi për fesër, po, në besimi të me kanë idhujtari. Kanë loj dhe i seni, nuk i din të seni. Për këtë shkak, këtë faj, kujtë e takon, kujtë takon në gjallarë.
Se puno është e pakt. Vallahi puno është e pakt. Kur s'ka punë, s'a duhet me punu. Ai cili i jepet një pozitë, edhe nuk e shfrytëzon në pozitë, tamam që do të. Aja ka më konë, vaba, lale, jo, më lëkheja, në thotë pejgamberi sa zonë. Shka, bela për tonë ditën e gjykimit. Se ka më një përgjësia se ka qënë venë. Ka më një vend punës se ka qënë venë, ka më një pozitë se ka qënë venë. Ka më dhonë përgjësi, se ke pas mundësi, njerëz mi folë, mi mësu, me përdojnë metodat, matë mira, matë mëshme, mi folë njerëz që ka thonë adhën kërën, më folë matë mirë, matë vutë. Po se ke përdojnë tja ta. Dhe njerëzit nuk kanë faj, kanë me kime pa mesin e tënëve, kime pa dhe kime mohabit të tënës që dëshme kime. Në kodë pegamire së Allah a.s. Në kodë pegamire së Allah a.s. Kër u nisë me një luftë. Sa musliman të ri, ka honë një Rasul Allah, kanë ka përsy, kanë i dru. Ku, i dujtarët i kanë përdorë për breqet. Ku honë i parë druni i madhë, edhe armë të tënëve, i kanë madhë dhe i kanë vjerë në to. Edhe i kanë vjerë në to, edhe i kanë hejtë. Në sikur me pejtë për breqet. Më shkon puna mirë. Gjështë i dujtari. Druni së një më kërgjë. Ka honë një Rasul Allah, a ta bomi edhe në një dru që shto adin. Kërë nga përsy, ka i druni, ka kujtu, pe kuj, pe kohës kufre, se të rinjë islam. Ka thonë, vallahi, ka thonë, kjo ka ndohë ku? I shpa, ku ka ndohë kjo? Para pejgamberit së mos. Ku? Në gjihad. Punë e madhe, madhështore. E së pëndohë mesin tonë, në kësisere, flamura, prej për ato. Ta marë është. Po, qka du të me bona? Arsimim, vallahi, për shto përbol me shpesha. Kërkimi dijes, pa e në gjallë, kërkimin e dijes, në zemën, në gjdo muslimoni s'kina po kërgjës. Zëzmë arsimu. Qile që limi arsimi, me eki një ranëzë prej kokës po. Masa një një mësu tjerë. Mas pari, na me eki një ranëzë prej kokës po. Jo, na me mësu që mu kalëzu mas pari. Na i nevojmë të kudë mërë tërë. Na mësojmë për mi kalëzu t'i kërë. Jo, jo. Qëllimi është me ekë për kokës tonë, me pununa me to, ma sa ne imi jam su tjerë. Trejda, vonë, në nësë kjo vjenë. Pa e në gjallë, o gjallartë, me jetën e popullit, kërkimin e dijes, vlerën e kërkimin e dijes, për mes arsimimit, për mes edukimit, etc. Sa e sa raste, muslimon një mbo, veç ka këta. A këti dim, o me këru, o me këra, Allah, Allah i shumë i ka të në kërë. A ta bojnë kurtha, na bojnë kurtha. I po, Allah, kajrun me këri, Allah është taj kurtari, maj mirë këndër të ndër. Allah ja frish kurta të të ndër. Po na ku jena. Problem është e na. A ne jo rasisht Hasan el Basriu i ka thonë atë në treve. Tre veta me tre probleme ndryshme. Tre veta me tre probleme. Cëllë e konë përgjigja për të tret? Për të tret e konë shko bënë istikfar, shko bënë istikfar, shko bënë istikfar. Na kene nevoj më këtyta Allah dhe zetë. Për janë sonë shumë mirë ka thonë. Kur të mirë me kamatë, kur të mirë, kur të lini zemat e juve mas dy njës, ma ta, kur të bani këta, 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 Allah ja të qënë dikon, juve për mi kry që jësë më dalë, nuk ja të jetë juve, atë të ndusë, për jashtit, për mi kokën juve, dhe i sa, kërën e kërën e juve. Po këta, kërën e ta në qërdotë. Jo është më thonë, këta janë fërët, më këtë, kërën që ka zbitë pe gamberi, së la lare, së rëmë, se që një 1400 vjetë, njerëzit kanë shtitë gjithë kanë fërë. Po kanë shvitë gjithë kanë, kanë gjithë gjithë kanë fërë. Të me zgjerat ma të pasër, ma të mirën, që është e pranuar me të Allahe. Që ku ta bëjnë i punë, me di që Allahe me ka pranuar mua. E ta shkjo, praktikimi fesë. Allahe, zërë mënyrën, ma të mirë fëtë, a botëve dhe të ju, a vend, ta bu në hinë e musliman, a bu në musliman, të ashtë unë jam, i di kejta? Ja, së shqesoj, du me sotiu shumë, du me zorientu shumë, du me mësu shumë, du me lezu shumë, du me provu me gjithka. Për me thonë vetë të amon që ka pun ka. Andaj, a e që ka kërkot për neve, vazhme? Dhe është me vojë stikfar të Allah, vazhme. Me të ru, me bo sabër. Pa sabër, nuk fitohet kur zhesh. Dhe me pas parasysh që i mollë, i Allah të gjelë është një shtrejt. Nuk është malikinës. është se një shtrejt. Pa sakrifiku. Pa ullo, pa hjekë. Pa përjetu provokime, trazira, sprova, sharja, ofendime, rraje, ato, këto. Nuk blejet, nuk shijohet gjenetit. Nuk shijohet gjenetit. Allah Azzel do me pas sa e stabil t'in fejë. Allah Azzel do me pas sa e stabil t'in fejë. Qëka ka thune Ebu Hurajra në kërë kanë vetën? Transmetu si maj marja di. Qëka është dhe vëshmëria? Ka thune, e ki pa të rrugën që është me thera.
Qështë jesë në to? A jesë lirë shëma, një hapë që aty, një hapë që ko, një hapë që aty, një hapë që ko. Qëfar shpjegimi ka bo dëveçmëris? Që është dëveçmëria, allot një? Nuk është dëveçmëria me posë rrugën shtrume me me lullë, me të rënda file. Jo, jo. Ka o problem, me shirë ku peqet hapin, aty këtu, ka ferak. Pa busovë, pa e di që i mali allot është i shtrejnë, nuk vrejtë kolaj. Allot e ka dhënë kuran, allot, qka, ka prej besimtarve, e kanë shqit, vetën e tyre, malën e tëmve, për me fitu gjenetën. A i të mërë vesh, e ka shqit, kënë e ka shqit, jetën e ti ka shqit, malën e ti ka allon, Ebu Bekri rade allonu, ku e ka shqit, këtë pasurim para për e Ebu Bekri, me logaritë e sotit ka qenë milioner. A bu këta, Ebu Bekri, me logaritë e sotit milioner u konë. Këtë mallin e kalon para pejgamberit sot, kur ka po Abu Bekri Abi, pejgamberi sot. Gjithë këtë pasuri, me deve, me ushqim, me mesi, rani deveve. Qashtu Omeri, qashtu Osmani, radhiallahu anhu. Ka thonë Abu Bekri, po ti, çka i lave familja, lave diçka është bëja jo. Ka unë ja lash Allah me pejgamberin ti. Sa e muslimon qështu sot? Me bu mu lypë për këtën e muslimon, me bo diçka një organizime, një sene, me një mu dikun, ose me diçka dinin e Allah, sa ishtin du në gjepa, sa në zerin, sa e në gjendje, me shi diçka prej veti që me kontribu për din të Allah. Me një adis sahi, ka ardhë, në gjemë me sagi që e kalmoni ka bo sahi, të disa për sahabëve, ku pe gamë se më ka lypë për tëne, ka vëllon musliman, që të një pare, se du me bo diçka. Kënë ata që s'kam pas, kanë shku kanë punu gjithë ditën si hamal. Pare që i kanë fitu. Pre gjithë ditën që kanë punu, ka thonë e Rasulullah që. Gjithë ditën u njështë hamal të bojt, pare që i kanë fitu, në akshan ka thonë e Rasulullah që, që është ka i këllipën ato pare. Sa më si më të bojnë së të sëtë? E ka shumë e fullë për neve. Me bu mëna me ma mëna Allah ka, s'ku me di shka qesë mëna. Për kështë këk? Duro, kontroloj vetën. Bëni istighfar, kthehet Allahu Azza wa Jall. Praktikoj dinin e Allahut tamam çdo dot. Dije që kjo është hal për ty. Asa anta krahu shej wa huwa khairu lakum. Ju na thau rreni në sen. A më është e mirë për ju se ti se din? Ku është hajri sot? Wa asa an tuhibbu shej wa huwa sharru lakum. Ti ki çaf me dinin e Allahut. Shuj. Njerëz me i kish në Islam. A di? Me grumo, e mos me pengu kur kushesh, mos me nar kur kushesh, pa ku han pengesë hiç. Ska mund si jasht. Sëndolla. Allah e zërë, do më shti njëzit, ata se të mërëton islam, jo se cilë e mërëton islam. Jo se cilë e mërëton islam. Për kishë kak, menoj që, këtu e në disa elementi që du më posë për asyshme. Edhe mos më ngutë. Asës, që se du më rujtë, edhe qëto që ka njerë më rujtë, ato që e ki. Nga të kapitalin që e ki më rujtë, është ma mi se sa me shumë të shumë. A më zak, se tu më nuk me këshirë me shumë fishu, e hu për dhe qatë kapital që e ki. Kjo është regullë shumë rëndësishëm. Trektori, i menqër, mas pare do më rritë kapitalin që e ko. Se në që se në trepti edhe rëzikon e hu për dhe qatë kapitalin që e ko, e se në të e përgoj menqër. Pi po që se din që ka rritë kapitalin, që fiton mi, që s'fiton s'ka u kur gjëric, kjo është trektori menqër. Ti dhe më rritë që ti manë që e ki, dhe më rritë që din që është misën e njerëzve. Veprat e tua, punët e tua, mos më bësh shkaktar që më largua dhe që ata që i nështë e ke punu, që i dikon me si në dinë të Allah, më ofu, më pëndu, ke punu nështë me vite. E ta shti me një vej për tonë, për du më largu këtë si shta? Në bo sabër. Në qofë se e ki parasysh, mëtën, që si e mësliman, po së provu, si e mësliman të anë gjërdojt, po së provu, ata shumë këllaj vreki. Shumë letë kemi pritë sprovat, kemi pritë trazirat, kemi qenë të qikë, se ti kemi di që ka më përstërit, ka më përstërit, se kësisoj është, mi po ti e statës. Ti e statës. Lusim Allah në zërë, që nga përcoj imonin të. Që nga pastroj, për mes tyre sprovat, trazirat, për gjinohet e tonë. Lusim Allah në zërë, që këto sprovat, të trazirat, bon shkakto që nga më këtë, ma shumë të Allah, zërë. Se kjo është një për qëllimeve sprovës, një. Qëllimi sprovës është, kër e gotë dhe dikon. Një sprovë është me atërhek vëmendim. Ka një njëri kone ujmë shumë krypa. Me halakot, pa. Këtë të Allah, ose. Ka arë koha më këty. E da, shlima. Të mi pritë të sene. Ba,
për dhe isa pejemë se mi ka pritë kësësoj. Pejgamberi Allahit. Ka shenë nër hire qafës. Për e Rasul Allah, të në bujnë kështu, për në bujnë ashtu. A ka shemull më praktikë se që kjo? Ilustrim atë mi, Allah e nuk ka. Nër hire qafës e bon, të nejtë. Ka ngojë se, ja Rasul Allah, ja bonë në qështu filonë, ja bonë në qështu. Ka posë musliman më ashtë. A ku zënë dikush me thonë se, va, pejgamberi sa më s'ka ditë me reagua. A më vëgjë Ska di që ishme me vo për jansë, pëse së quaj me njerë me ragu, pëse s'ka folën, pëse si ka shohë, pëse ti ka malku. Për jansë në ka folë për vetëa për shpallës. Për shpallës. Masi për jansë në s'ka ragu kësë soj, atër të ishme që në ragim jetë. Për kështë ka vëzni, e këmë po në këto ditë. Ragimet të mëslimanëve. Këto se nuk nalën, mësme në nëjë që kamë nalën. Për dhe isa të existon këtë dynja, Ka me qenë luft mes vërtetës dhe të kodës. Për kështë ka kështë shumë rëndësi të të kujë. Pse? Por e thamë këto se shumë njerë që kanë ditë me i fritë. Këtë sene e galon krisisht të fenë. E galon krisisht të fenë. A bu më dhe që i karë dhe rëndë i karë. Ska qenë prega ditër. 5 vjetë nështë të kanë e në namaz. Si kanë arë sprova 1, 2, 3, 4, 5. U të rëllohë dhe galon fenë kitë. E di njerëzit e di. Ki ku idejës më së bërë për atyre njerëz. Po priti me zemër gjërësi. Merë mësim pejgamberin sallallahu aleyhi vësallam. Pejgamberin sallallahu aleyhi vësallam. Ursin e tina, qëfar ursi e ka pas? Qysh i ka prit sen, qysh ka ragu? Shumë është të rëndësishme. E këna përmen shumë herë. Një prej libra shumë të rëndësishme me lezullë atëni. Êshtë libri Edhebul Mufrad. I imam Bukhariut. Edhebul Mufrad, edukata unike. Dhe që për moralin e pejgamberi sallallahu alajhi edhe në shumicën e raste vllazni, qysh ka reagu ndaj njerëzve, ndaj doktorat, ndaj... Shumë është i përkthim është libër, shumë është në rëndësime dhe lezu këtë libër, vllazni. Nuk kena më ngrit ndalë me vetije, me arsime, që ose s'lezomi. Me një dërës që vjen dhe këtu, mos menoj që kemë arrit shumë, do të kohë, vite me ka përsy. Do të me lezu, aty merë, kërku si dijes, është qikur se bleta, që i mledhë nektari. A i mjallë të atisë të mrinë dhe i tegla, për me qitë në tegl, i vim shumë kohë atë sajnë a bletës. Apo? Se këtë në edhe bletarë këna këtë. Më ka përstu sa nektarën du me hezë, sa halakamën, sa du për me mbjetë. A e shtë i lasë shërema, pa kërku si dijes, anë i menezu shumë. Ku po dhe me shku ti pa i njoftë këtë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim ka shkruajë Zadul Ma'ad në libër, 4 vullume është. Ka shkruajë në Hax, dhe sa ka shkruar në Hax. Për shume, dhe sa ka shkruar në Hax ka shkruar libër, sot është 4 vullume. Për mi deve ka shkruar. Tu libri deve është ashtu ai të shkruaj. Ka pas dije shumë, dhe sa ka mbledhur dije ka pas shumë. Në këtë libër Zadul Ma'ad ka fol për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ka bërë çështë, ja ka bërë çështë, ka thonë çështë, ka bërë çështë, ka thonë çështë. Vetë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shemaj Muhammediu, Tirmidhijët, është libri për këtë, virtytet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Oh shit, në në lezënë, libri dytë, edhe këtë gjithashtu. E dhe e shëti vetë ku ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qitë librin Edhebul Mufrad, vazhni, Edhebul Mufrad, Bukharijët, e kom spjegu në radio në Gjilan, 2 vjetë gotë, 1 vjetë gjysë. Unë e vetë kom përfitu për këtë libri. E se pa të lezu, tu e spjegu librin, e shifësha vetën to. I shifësha gabimet e mija i shifësha. I shifësha që, vëllohi po, ka njerë goja më më shëllke. Se e pasha gabimin të me pasha. Oh, mytë të lezu se në apet e shë gabimin tënë. Për mes kujtë? Për mes pejgamberi sa në Për mes këshila tine, për mes porosive tine, për mes vetrave tine. Se e kumë po hajrin, vesh që e kumë njës, vesh për vejtë që e kumë po vitu, bol, një vjetë e gjithë, që i kumë vojnë në radio, që i kumë spegua të ibe. Në qëfë se e morë mira, e bojmë një vinë me disë. Edukatën tonë, cilët tonë, reagimet tonë, a shqyruar, edhe për jemi që më ketë menion, këna me po dalimin shumë të mafë. A ne e fa që barë të na e zesë të më bërë. Për gjithë shkak, mosë më godëni, mosë atarani, mosë nërvazani, për një senet, ma letë pak, ma të botë, bo një sabër pak, dini Allahit nuk esë për para që shkina qefna, po Allah a zë që shdonë, që se ndollin sena në mesin e muslimonë, kjo është dëshira, Allah të zëzëllë, kina përmenë, një vetë akides.
Shpjegimet tjera e besimit, dëshirë e Allah është dëshirë kosmologike, edhe e shëriatike. Allah është dhe ka që fkejt, s'ka që dhëmë, për kërë kënë e se dëshirën kufrin edhe një fakin e ato. E dhëmë besimin, e punë të mira, e se. Po jo, kejt e bujnë e të punë. A mi po, a e që ka dhëmë ndodhë mesin e njerëzë, ato e dhëmë që ka bënë Allah, që ka dhëmë veç botë. Që asë ndodhë mesin e muslimanë, trazira, jo, kjo. Kjo është që ka, është me dëshirën Allah, të gjë. Nadë me shirë.